Një argjendari është grabitur me armë gjatorve të paradites në zonën e Selvis në krye qytet. Si pas policis, mendojt se grabitja është kryer nga dy persona me motor. Autorët kanë plagosur pronare në argjendari, se cila është vajza e Rapos Sinanajt, që mbeti i vrarë 3 vite më parë gjatë grabitjes së argjendarisë së tij. Policia arrestoi Viktor Gushin si autor të krimit të rënd të ndodhur në tetor të vitit 2011. Argjendaria është grabitur edhe 3 herë të tjera në vitet e fundit. Ndërkohë një tjetër ngjarje e rënd ka ndodhur në Tropoj ku një 30 vjeçar është gjetur i ekzekutuar me plumb në kokë. Trupi i pajetit të riut është gjetur pranë fshatit Sopot, ndërsa viktima është identifikuar si Shpëtim Sinani. Sipas policisë, autori i krimit është identifikuar dhe blut po punojnë për kapjen e tij.